për këtë temës integrimit të shqiptarëve nëpër institucione shtetërore apo në institucione këto lokale, që i përkasin shtetit. Kjo është një temë shumë e përfurur nga të gjithë sektorët, si në sektorin privat ashtu edhe në sektorin publik. Por ne si organizatë e shohim se në këtë temë edhe megjithëse është e përfurur shumë, është bërë shumë pak. Do të thonë shqiptarët nuk janë të integruar aq sa duhet. Po fatkeqësisht do thotë integrimi respektive shpërfaqësimi shqiptarëve në sektorin publik, pra në sistemin shtetëror të Serbisë ka qenë do thotë edhe premtimi kyç, do thotë edhe pas luftës armatosë, do të thotë shkombës dhe forcave të sigurisë dhe do thotë mbi rreth 15 vite më vonë mund të thuhet që faktikisht kjo është pika kryesore ku ka dështuar do thot ajo marrëveshje, apo ajo që është quajtur, do thot, plani dhe programi qeverisë Serbisë, si rezultati marrëveshjes konsulit për përfundimin e luftës, dhe në këtë drejtim, mund të thuhet që sot shqiptarët janë të nënpërfaqësuar në të gjitha institucionet ku nuk janë nën kompetencat për shtetit lokal ku shqiptarët qeverisë. Nëse i përket integrimit shqiptare në Lugin, fillu prej institucionet komunale deri në shtetore, është në nivel shumë të ulët. Dhe mund të dhe në plësishë edhe në komunët tona, po edhe dhe se i përket shtetore, ata mund mi logaritë edhe mi në mund në gishtë. Se na nuk kemi një cila profesion edhe në nivel shtetore. Por, amo këtu është edhe partë dopsia e jonë edhe e pushtetarëve tonë që nuk janë aktivizu asa duhet në integrimin e popullit tonë. Do shta një arsye themelore pëse ata nuk mund të integruan, janë ka disa plot, për shembull, e para mund të jetë edhe mos njëja e gjuhës, sepse për të integruar se për të punësuar në një institucion shtetëror, sipas duhet të dihet gjuha serbe, gjuha zyrtare e këtij shteti. Në momentin që flitet do thotë për institucionet që janë drejt për drejt nën kompetenca republikane, pra qeverisë Republikës Serbisë në nivel qendror, por edhe ato të nivelit rajonal, pra ato që quhet të thotë rreth Ipçinjës apo Jablanicës kur i përket Medvedit, shqiptarët janë jashtëzakonisht shumë të nënpërfaqësuar. Edhe në anën tjetër janë të nënpërfaqësuar mbasërë edhe në institucionet që janë në kompetencat për shtetit lokal edhe pse është përmirësuar situata. Sa i përket të institucionet që tash shtetërojnë, ne kemi shumë institucionet që nuk kemi asë një shqiptare. Mami zinën katastarit nuk kemi asë një shqiptare në ato vele punës. Tore, policia duhet të jetë mërë etnike. Policit të na i kini besoj duke se atë rrëdhet, atë mos jetë nume edhe dërë të rrëdhet shqiptar, ta se disa i ka largu, disa ashtu, disa i ka ndonë edhe vetë, dhe atë i kemi. Tu do të përbo një ndryshimi madhë në integrimin e kopën shqiptar në institucionet të ha. Një problem tjetër që është shumë i rëndësishëm, është edhe mos njëme diplomave të trive që po i marrë të diplomasë në Kosovë, po edhe këto procedure të stërgjatura të këtë njësë rëpikimit diplomave, pa marrë parasish, apo janë diplomat nga Tetova, Kosova, apo Tirana. Tri tonë duke mos pasur një mundësi të arsimimit adekuat këtu në vendin e tyre, po detyrohen të shkojnë të studionin për vendet tjera, kur po këthin atër nuk po kanë mundësi të nësë rëpikojnë diplomat, si dhe mos finë që po studionin në Kosovë. Duke ditë se ne si shumica atrive studionin në Kosovë, ata me problemin e parë që po hasën të po këthin këtu, është mos njëve diplomave. Pra në këtë rritim, nuk ka pasur asë në laj avancimi dhe natyrisht që adresa e përgjësis është qeveria Serbisë, dhe cilë nuk ka treguar vullnet për të integruar shqiptarët, por përkundrazi ka vazhduar politikën e saj diskriminuese. Problemi është, në barë të komunale të Buenosit janë të punësuar këtë 243 shqiptarë, në Preshek janë të punësuar 377, kurse në komunën e Medvezhës janë 15 shqiptarë. Që këtu është problemi maj madhë. Maj madhë. Na imi këtu në Preshek, mos temi që imi shumicë, na vetë për qenës. Buenosit është imi edhe këtu shumicë. Medvegja ka qenë ajo, pa të fatike që janë shpërngullë. Na kemi vise tona që janë të shpërngullë në pasi luftës me shumicë. E marmi kalendak me Preshevës, aja shprast. E marmi marcin e Bojanovësit, aja shmjerim. Medvegja, s'ke një shka përse dojnë përgjesh. E kusht mëndoni ju që do të arpeja atë popull edhe do të qose pushtetit do ka nuk ka interesë. Ne mendojmë se tri duhet të inkurajojnë më shumë që të punojnë, që të mbesin këtu. Për shembull, ne kemi realizuar disa projekte të ndryshme me tri. Pari ka qenë projekti me institucionin e Komisionerës për Barazi Gjinore, që ka qenë i realizuar vitin e kaluar, ku ka pas qëllimin të lidhë institucionet e pavarura shtetërore, si që është mbrojtësi qytetarëve, Komisioneri për Barazi Gjinore, me Këshillët Nacional të Pakicave, jo me Këshillën Nacional të Pakicave Shqiptarë vetëm, po me Këshillët Nacionale në përgjithësi,
për të edukuar të rritë në fushën e diskriminimit, që ata nëse të jene gjendja vetë të shohen se ku po gjendet një akt i tillë diskriminimi, që ata vetë të informojnë këto institucione dhe të luftojnë diskriminimin. Po flas për diskriminim, se diskriminimi është si një faktor që ndikon në integrimin e të rinjve. Për shembull, bëhet diskriminim në institucione të ndryshme duke mos pranuar që të shqiptarë të kishin në para të institucione. Subjektet politike shqiptare fatkesish pas 2001-shës edhe janë degraduar edhe më shumë. Do thotë rritja e pushtetit simbolik për në Preshevë dhe në Bjanazë në Veç, pas përfundimit Luzës, do thotë ka krijuar më shumë mundësi pushteti për politikanët, edhe më shumë hapësira për ta, dhe në këtë drejtim, kjo ka degraduar tërësisht organizimin e partive politike shqiptare, të cilë sot jo vetëm që janë të përçara me distyre, por ju mungon cilësia, ju mungon veprimi politik, ju mungon aktivizmi politik, dhe do thotë ata janë bashkëpërgjese për situatën e shqiptare me Lugin Preshevës. Edhe do thotë, këto parti politike shqiptare sot për kundrazej nuk po kontribuojnë pozitivisht, po kontribuojnë negativisht dhe ma nuk i përfaqësojnë interesët edhe vullnetin e atyre që i votojnë atyre, po kryesisht janë të orientuara në realizimin e klientelave dhe interesave të tyre private. Pra politikanët më shumë veprojnë për interesët të tyre private, se sa për ata që i përfaqësojnë. Se përket qeverisë shtetit, qeveria shumë pak ka interes për popullin shqiptar. Po për çfarë arsye? Se ata ne na kujnë si një popull i shkallës ditë apo tretë. Por ata nuk kanë faj, se pushteti lokal ka ma shumë faj. Se smurte, për shembull, mu drejta tona me na mohu ka shumë, kurse ne nuk i kërkojmë. A ne jemi ata njerëz që duhet të kërkojmë drejta tona, edhe pushteti lokal se ne, për çka dalmi zgjedhje, ja japim votën, për mi bëjt interesat tona. E ata interesat e popullit shqiptar, mujtë të thërë, asë 20% si ka mbrojtën. Asë 20%. Po përse, gjdo shqiptit sëmën në Kosovë, qëfar të jetë e Kanada? Mujtë të thërë që ata kanë drejt 50% si shqiptarët që jetë në Kosovë. Moshtë në dashërë ma tepër, privilegjika. Se dhe kjo, pa më privilegjika ma tepër. Po përse, ata janë integru me jërë. Po përse, pe kanë dirigjimin nga Belgrade. E për qëfar arsije, përshetarë tonë nuk marit dirigjim nga Prishtina dhe Tirana. Për qeshtje komptare, po këto i banë disa gjeste ose disa puni gjithë që nuk është, nuk në duhet sot ajo, në duhet pak ma vonë, të kemi në duhet gjona elementare të lira, të kemi digjusin, të kemi shkrimit, të prejmejmë diplomat, në të valoje flamuri jonë, që ka valu shdojët, në të valoje ashto, e jo vetëm se kur kemi festa një orë dira ta me fri. Libra tona janë të letë që 4 muja të letë në kufirë. A nuk është kemi njerim? Po kje është mirim. Po pëse s'kanë koordinu një mirë ma të mirë të cila ta libra më të misjet në zasa tonë, në shkolla tonë, jo me nejtërë për kamiona e me nejtërë për drumë ku janë të nejtërë nësërë. Fajtor për integrimin e shqiptarëve në për institucionet për mendoj publika apo në çdo tjetër proces të vendimarjes nuk janë vetëm politikanët apo vetëm shteti. Fajtor jemi edhe ne vetë, dhe me thonë popullit, vetë vedia jone e ullë për të integruar këtu. Ne duhet që fillojmë të mendojmë se ne jemi banorë të Serbis ose qëritarë të Serbis dhe të vedisumi se ne duhet të luftojmë për të fituar kushtet e nevojshme ose të mira për të jetuar këtu. Ne nuk duhet të mendojmë se ne jemi kuqe më të mira për jetesë kemi vetëm në Kosovë, apo në Tiranë, apo në Tetu. Ne duhet të fillojmë të mendojmë të jetojmë këtu. Për të jetuar këtu s'pari duhet të fillojmë të integrojmë në çdo proces të vendimarës. Mos themi se kjo nuk ka rëndësi për neve, kjo është rëndësishme vetëm për Serbinë ose vetëm për qytetarët e Serbisë. Në një farë aspekti ne jemi qytetarët e Serbisë. Po është e vërtetë se pak ndoshta pse nuk integrohemi, është edhe pak problemi i mos aktivitetit të bollshëm nga autoritetet lokale si edhe ato shtetet normal. Normal ne duhet vetë të luftojmë që të bëjmë kushtet, të fituajmë ato kushtet, të plotësojmë ato kushtet që duhet të integrohemi.